بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اجعل ما نتعلمه ونعلمه حجة لنا لا حجة علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا شافعا لنا عندك يا رب العالمين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshëm, mëshirues, Allahun e falenderojmë, ai është Zoti krijuesi i gjithçkaje. Mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. Allahut i lutem, o Allah, Zoti ynë, kërkojmë prej Teje, o Zot, xhenetin, sa të jemi gjallë, o Allah, na mundëso që të punojmë, të veprojmë dhe të cilemi ashtu siç I ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri I xhenemit, sa të jemi gjallë, o Zot, na mundëso që të ruhemi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhenemit, për fjalëve, për veprave apo për sjelljeve. Allahu t'i lutem të na forcojë imanin dhe besimin. Allahu t'i lutem të na rregullojë punët e ahiretit, sa të jetë kthimi ynë. Allahu t'i lutem të na rregullojë punët e kësaj bote se ne këtu po jetojmë. Allahu t'i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që me të na shtohen sevapet dhe të mirat. Allahu t'i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me të na ndërpryten gjunat dhe mëkatet. I lutem Zotit xhel xhelaluhu që të na dhurojë dijet të bishmet, na mundsojë vepra të mira, e të na jap sa të jemi gjallë furnizim të pastër dhe halal. Allahu t'i lutem që dija që ne marrim dhe japim të jetë argument për ne ditën kur të takojmë Zotin, dhe jo argument kundra nesh, dëshmi për ne dhe jo dëshmi kundra nesh. Po fillojmë inshallah taala me pyetjet. Cila është këshilla që mund t'u jepet studentëve të cilët studiojnë në fakultete të ndryshme dhe kur diskutohen tema për çështje të ndryshme nga shkencat e sociologjisë apo antropologjisë, diskutohen edhe për temat fetare dhe normalisht trajtimi nuk është aq korrekt. Cila është këshilla që mund t'u japësh studentëve në situata të tilla? Normalisht që një student përballet me pedagogun ka vështirësinë e vet. Vështirësia e parë është se I përballë pedagogut, I cili ka eksperiencën, I cili ka njohuritë shkencore dhe I cili ka një formim caktuar dhe normalisht studenti e ka të vështirë të përballet me të. Për këtë arsye në raste të tilla, unë nuk këshilloj studentin që të përballet vetëm nëse zotëron informacion të saktë. Nëse zotëron informacion të saktë, ka argumenta të forta, mund të filloj debatoj, nuk ka asnjë problemi. Pra, studenti ti thotë jo, me sa diun, sepse unë jam musliman, ose unë kam studiuar për këtë temë, dhe në Islam nuk thuhet kështu, po faktikisht trajtohet në një mënyrë krejt tjetër. Për këtë arsye, po të shohësh për shembull filanin prej perëndimorëve dhe jep një emër të njohur, ka thënë kështu. Dhe filani ka thënë kështu, dhe filan studiues ka thënë kështu, dhe filan statistika tregojnë këtë gjë. Kështu që informacionet që ti ke, ndoshta duhet të riparë edhe një herë, ose do të ishte mirë që të bëj një hulumtim, ose unë marr përsipër të bëj një detyrë kursi për këtë temë që u diskutua ose për këtë gjë që u tha. Pra, unë nuk këshilloj përballje, sepse është e vështirë, po edhe heshtje totale, edhe këtë nuk e këshilloj, por se domethënë në fund fare të hidhet si një, le të themi, si një diskutim ose të vihet në diskutim duke paraqit ato argumentat që ti ke
po në mënyrën më të mirë. Nëse ti e shef tek vetë ajo që je i dobët, atëherë më mirë mos u përball. Pse? Sepse ai mund të ketë aq informacion që ty të vej me shpatlla për murin, për shembull. Sepse ti mund t'i thush atij diçka të përgjithshme, ai thotë, "Jo, e ke në Kur'an, filan surën, filan vend thotë kështu." Atë moment ti merr goditje nëse s'di përgjigjen, ose nëse nuk di ajete të tjera që flasin për të njëjtën temë. Pra varet sa informacion ke ti për temën që trajtohet dhe varet sa i përgatitur je ti, le të themi kështu, shkencërisht për ta pru atë ofertën tënde ose për ta vërtetuar atë tezën tënde që ti ngren ose propozimin tënd që ti ngren. Pastaj mund punohet edhe me shokët, me kolegët, mund punohet, mund të thuhet që dëgjoj unë kam këtë studim, mund të marrësh një studim gatshëm, ku dëgjon etj tu a japësh, ja si thuhet, ja si trajtohet. Edhe unë mendoj që mënyra më e mirë është për ta përballur të vërtetën tënde me atë që thuhet në këtë kohë prej njerëzve të cilët janë të kësaj fushe. Dhe normalisht në raport me shkencat e sociologjisë dhe antropologjisë ka shumë dietar dhe shkencëtar të mëdhenj botror të kësaj kohe të cilët mbështesin shumë ato idetë, si më thon, e fesë, të besimit, tolerancës, sidomos kur flitet për Islamin. Kështu që këto mund të përdoren shumë mirë si argument, do të thonë, një herë po flisa me dikë dhe po flisim për sociologjinë, për antropologjinë ku i ka fillimet. Thash, a ke dëgjuar ndonjëherë, thash, një pedagogu, a ke dëgjuar ndonjëherë për Ibn Haldunin? Jo, thash, kam dëgjuar ndonjëherë. Ibn Halduni është ndër të parët që kanë bërë ato që quhet, si më thënë, një lloj krahasimi, një lloj ndarje që i shkon shumë përshtat sociologjisë dhe antropologjisë në kohën e sotme. Pra mund të jetë ndër të parë që ka folur një gjuhë krejt tjetër, ndryshe nga flisnin të tjerët, ndarjen e njerëzve, ndarjen në fise, ndarjen në raca, ka bërë shumë interesant, domethënë, Zoti e pasmëshiru. Kështu që, domethënë, ne kemi argumenta shumë, mirë po duhet dim si ti paraqesim këto argumenta. E mos harros njerëz se pozicioni përballë pedagogut nuk është i lehtë. Nuk është i lehtë për shumë arsye. Një për arsye është ai është pedagog në fund fare dhe ka autoritetin, ka eksperiencën, ka shumë gjëra të cilat ndoshta ty nuk ndihmojnë për të përballë, pavarësisht se sa ti je mbartës i të vërtetës. Pra a e ke ti atë fuqinë e duar për të përballë, do të thotë njëri po jo se e vërteta është e vërtetë, ti thuaj të vërtetën se e vërteta varet se si e thotë të vërtetën. Për këtë është thotë Zoti për pejgamberët në Kur'an: "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum." Profetët flisnin në gjuhën e popujve të tyre. Dhe nuk është këtu qëllimi flisnin në gjuhën e popujve të tyre thjesht profeti arab fliste arabisht, profeti hebre fliste hebraisht. Jo. Çdo profet fliste me gjuhën e popullit të tij me kuptimin dinte të argumentohej sipas logjikës, mentalitetit, i përgjigjej, si më thon, ashtu siç duhet, domethënë, jo thjesht fliste gjuhën e tyre. Për këtë arsye për shkak po të shohësh Ibrahimin alayhis salatu wasalam, thirrja e tij në Islam ka qenë shumë logjike pastër, shumë e fortë nga ana logjike. Çfarë adhuroni ju yjet? Okej, urdhëro. Pastaj, shkall. Zotat, urdhëro zotat, çfarë po bëjnë zotat, çfarë po u bëhet zotat, pse zotat nuk bëjnë veten e tyre. Pra ka përdor një logjik shumë të fortë. Pra kjo është ideja dhe pejgamberi sa nuk ishte e veçanta e tij se fliste arabisht. Po e veçanta e tij sallallahu ishte se mënyra se si i sillte argumentat, mënyra se si Zoti e ndihmoi me mrekulli ishte atill që popullin e tij e la pa përgjigje. O do të mohonin se, domethënë, e kuptonin se ku është e vërteta, po nuk është se ai la ndonjë hapësirë që ata të kenë ndonjë arsye për të mos besuar. Për këtë arsye, mosbesimi ka qenë në përgjithësi arsyet kryesore të mosbesimit kush kanë qenë? Mendimallësia, smira, frika e humbjes pushtetit, frika e humbjes i ftarëve, pasuesve etj. Dhe nuk ka qenë asnjëherë shkaku i mosbesimit të profetëve pa aftësia logjike për të bindur popullin ose dobësia e argumentit. S'ka ndodhur ndonjëherë. Për këtë arsye
në fund fare Zoti me çfarë i ka ndihmuar profetët e tij, me mrekulli. Pra me diçka që njeriu kupton, nëse ligji është ky, në momentin që ndodh diçka që është jashtë normales, jashtë ligjit, do të thosë se ky që po flet në emër të Zotit ka ndihmën e Zotit. Pra mos thot në njëri që dëgjoj se unë do t'i përmend pedagogut ajetin kuranor që trajton këtë temë. Nuk është kjo e mjaftueshme. Nuk është kjo e mjaftueshme, po do të dish se si ta servirësh ajetin kuranor. Atëherë, për ta mbyllë, domethënë, këshilla ime është që mund të përballesh në formën e pyetjes, mund ta ngresë si diskutim, nëse ti nuk je fort me shpatullat forta për këtë temë për cilën flitet, mund ta ngresh si hipotezë që profesor unë kam parë dhe një studim tjetër, që ai thotë po mirë na e silla studimin tjetër. Ti ndoshta nuk je fort, ti e ke pa diku, po ose ti e di që ka i përgjigje kjo punë, po nuk je ti i sigurt. Ose javën tjetër për shembull i sjell profesor me që u trajtuar tema urdhër kam një studim shumë interesant. Është studim anglez, është studim francez, është studim amerikan. Edhe në faktikisht tha kret ky studimi nxjerr një përfundim krejt tjetër nga ai që ti the javën e kaluar. Kaq. Mjafton. E merr në konsiderat, nuk e merr në konsiderat, s'ka problem. Njëtin studim u çon dhe shokëve me një mesazh, çon linkun, është e mjaftueshme. Kjo është mesela, Allahu din më së miri. Si komentohet hadithi i profetit sallallahu alajhi wasallam, Zoti ekzistonte por nuk ekzistonte gjë tjetër dhe arshi i tij ndodhej mbi ujë. Kjo është një thënie nga Ali radiallahu ta'ala anhu, cili thot, kanë Allah, o lem yakun shay'un ma'ahu, o kanë arshuhu ala al-ma. Zoti ka ekzistuar dhe s'ka ekzistuar asgjë, dhe ka ekzistuar arshi, pra më pas mbi një oqean uji. Çfarë komenti ka kjo fjalë e Aliut radiallahu ta'ala anhu? Normalisht që kjo fjalë e Aliut nuk është fjalë e Aliut, sepse Aliu radiallahu ta'ala anhu nuk mund të flasim çështjet e ghaibit nga mendja e tij, gjë që ka një rregull që thotë çdo sahabi që flet në çështjet e ghaibit, pra në çështjet e fshehta, në çështjet nuk bëhet fjalë për ligje këtu bëhet fjalë për çështje ghaibi, dhe ky sahabi nuk është ndikuar nga leximet e librave të mëhershëm, fjala e tij ka gjykimin e marfuit, pra sikur ta ke thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe unë nuk e di, domethënë kur është e paqarta tek kjo fjala e Aliut radhiyallahu ta'ala anhu. Zoti ka ekzistuar dhe s'ka ekzistuar asgjë. Pra Zoti është ai i pari që themi, i pari pa fillim. I pari është Allahu xhallahu që nuk ka një fillim, sepse është Zot, është absolut. Po të kishte fillim atëherë do të gjeshim kush e nisi Zotin. Pra futeshim në rrethin vicioz që s'ka fund kurrë. Allahu ka ekzistuar dhe s'ka ekzistuar asgjë. Dhe ka ekzistuar arshi dhe arshi ka qenë mbi ujë. Pra për këtë arsye kur pyeten kush është gjëja e parë që ka krijuar Zoti, dietarët japin dy përgjigje. Dy mendime, më thënë. Po mendimi më i saktë kush është arshi, uji, pastaj pena. Për këtë arsye, kur është pyet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ose ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Awwal ma khalaqa Allahu ta'ala al-qalam." Fa qala lahu uktub, qala ma aktub. Qala uktub maqadir al-khalq ila yawm al-qiyamah. Gjëja e parë që Zoti krijoi ishte pena. I tha shkruaj, tha çfarë të shkruaj o Zoti im? Tha shkruaj çfarë do të ndodh deri në ditën e gjykimit. Pra është shkruar gjithçka. Nga ky hadith dikush thotë gjëja e parë që Zoti ka krijuar është pena. Po faktikisht ka një hadith tjetër që thotë awwal ma khalaqa Allahu ta'ala al-qalam wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Gjëja e parë që Allahu ka krijuar ishte pena. Arshi ishte mbi ujë, pra mbi një oqean, atë mbi botën, mbi shtatë qiejt. Pra arshi, oqeani, pena. Pastaj është krijimi i qiejve dhe tokës e kështu me radhë. Nëse ka diçka të paqartë ky hadith, mund të na bëhet pyetja për s'dyti, nuk ka si problem. A lejohet falet namazi i vitrit direkt mbas namazit të yatsis nëse personi ka mundësi që ta fali edhe në orarin që duhet. Vitri nuk ka në një orar fiks, por se vitri fillon me faljen e yatsis
deri në ezanin e sabahut. Gjithë kjo kohë quhet koha e namazit të vitrit. Kur është koha më e mirë e namazit vitrit? Nëse njeriu mendon se dhe e ka të sigurt që mund të çohet para sabahut ose sa më në fund natës, kjo është më e mira. Ama nëse personi për shkak të lodhjes, për shkak të punës, mendon se nuk çohet në atë kohë, atëherë është më e mirë ta falë përpara gjumit. Dhe për këtë ka dy argumente. Argumente nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili e ka nis namazin e natës në fillim të natës, pastaj namazin e natës e bën në gjysmë të natës dhe e ka mbyllur jetën e tij duke bërë namazin e natës në fund të natës. Hadithi i Aishës radhiyallahu ta'ala anha. Argumenti i dytë hadithi e Abu Hurairës radhiyallahu ta'ala anhu, i cili thotë, më ka këshilluar i dashurim për 3 gjëra. An la utira hatta anam, ose an utira qabla an anam. Mos ta fal vitrin vetëm se para gjumit, ose mos të flej gjum para se me fal vitrin. Dhe nga kjo kanë thënë dietarët, nëse personi ka frikë ose është i sigurt se nuk çohet, e fal vitrin para gjumit. Nëse personi mendon se do të çohet natën, atëherë le ta lej vitrin për në fund kur do të falë namazin e natës. Po nëse personi e fal vitrin mbas jacie, dhe pastaj natën do të falet prapë. Ose e fali vitrin se mendoj se nuk do të çohet dhe i dori gjumi, atë çfarë vepron në këtë rast? Më e drejta dhe më e saktë është në këtë rast fal namaze nafile të lira dhe nuk e përsërit më vitrin, sepse vitri në një natë falet vetëm një herë. Ndërsa i mendimi që thotë e ke fal vitrin po, të doli gjumi dhe do të falesh prapë, bëhet një tek dhe vitri që ke fal para gjumit kthehet në çift dhe pastaj fal çift, pastaj bëj një tek në fund që ta bësh vitër të veçantë ose në vete, themi, kjo është thënë, është transmetuar nga Aliu radhiyallahu ta'ala anhu dhe kanë thënë këtë ide disa prej dietarëve, por se kjo nuk është e saktë dhe e drejtë, sepse nuk ka argument i cili na vërteton që të ketë kështu lloj namazi. S'kan fen ton në një rast të tillë të ngjashëm që dikush fali një namaz, pastaj mas gjumit të fali një namaz tjetër t'ia bashkangjisi këtij parit. Po mirë, si e ka thonë Aliu radhiyallahu ta'ala në këtë fjalë tani, Aliu radhiyallahu ta'ala nuk ka pas të gjitha aftësitë dhe njohurit për të bërë atë që quhet opinion fetar. Dhe ky është një opinion i Aliut, ijtihad quhet, prej Aliut radhiyallahu ta'ala anhu, po fjala e sahabiut nuk është ligj në konceptin e fuqisë së argumentimit. Fjala e sahabiut mbetet fjalë sahabiu. Është ndryshe kur sahabiu flet për çështje besimi, për çështje gajbi. Fjala e sahabiut është ligj. Ndërsa kur sahabiu flet për çështje të tjera, shifet sahabiu ku e ka argumentuar këtë fjalë. Nëse sahabiu ka argumentuar këtë fjalë me një argument, merret konsiderat. Nëse sahabiu s'e ka argumentuar, po kështu e ka menduar, atëherë merret si mendim, Kështu që në këtë rast e veprohet në këtë mënyrë dhe Allahu e din më së miri. Si bëhet për një rast që personi ka vazhdimisht vezvesen në lidhje me Zotin, në lidhje me botën tjetër? Ne kemi thënë dhe herë tjetër që këto lloj vezvesesh, që në gjuhën shqipe do të thotë fiksime në mendje, nuk e dëmtojnë njeriu. Pra nuk është se e dëmtojnë fenë e tij apo besimin e tij. Një ditë po flisja me dikë që po qante. Thash, o vlla, qetëso, se nuk ka asgjë. Jo, po mund, a falesh? Po. Çfarë ke? E po mund, le të vinë më vlla mendimet. Thash, kur të vinë mendimet, qesh. Qesh me të madh, unë të bilajmë në shejtanin rajim, del bëj vrap. Edhe iku. Të vinë menime, 2 rekat namaz. Të vinë menime, 2 rekat tjera. Të vinë menime, 2 rekat tjera. Dhe sa thotë shejtani lejat më abet se ka vetëm i Zot, e unë që po të bëj vezves jam shejtani. Pra, myte me adhurim. Thuaj unë du billahi minash shaitanir rajim, amen tu billahi, unë du billahi minash shaitanir rajim. Sepse ti thjesht po të fryn shejtani
të ti nuk duhet bish pre e ngacmimeve të shejtanit. Edhe tani kur isha në Zvicër, gjatë konferencës, kur ishte një kohë që u takova me njerëzit, merrti njëri, ishte shumë i trondit. Kam vezvese, a duhet bëj rukje, dridhej kur ma thoshte. Thash asgjë s'do të bësh. Po më vin, po pastaj se të vin mendimet. E ke lënë namazin? Jo. Je në rregull. Je në rregull me abdesin? Po. Atë çfarë ke? Thuaj udhu billahi minash shaitanir rajim. Nëse je në punë, bëj edhe një normë tjetër plus prej natit. Kaq. Pa çështja është shumë e thjeshtë, nuk ka pse një ta stresoj veten e vet, ta ngarkoj veten e vet, po ndoshta unë nuk jam tamam besimtar, përderisa mbin këto menime do të thotë se unë si jam besimtar tamam, do të thotë se unë me fen jam shumë i dobët. Unë nuk e di jam besimtar apo jo, thoshte njëri me këto menime që kam. Thash po t'ishte puna kështu, ti pse erdhe në xhami me pyet hoxhën? Po t'ishte puna kështu, ti pse të dhem kaq shumë? Po t'ishte se ti je jo besimtar, atëherë nuk të intereson të fare me pyet hoxhën për këtë mesele. Kështu që kjo mund të jetë dhe sprov. Kjo lloj situate mund të jetë dhe sprov. Pra Allahu sprovon robin e vet me këtë gjë. Për të parë sa i sinqert është ai për ta kërkuar qetësinë dhe sigurinë e besimit. Dhe në momentin që njeriu ndjen dhimbje, ndjen shqetësim dhe i lutet Zotit, o Zot, vjen një moment që Zoti ja jep. Apo ti je i sigurt për një gjë me fjalë, se besimi në këtë lloj situate është më i fortë se sa në gjendje qetësie. Besimi në këtë lloj gjendje, dhimbje, vezvese, e ngacmime kështu mendore, shpirtërore është më i fortë se sa kur je i qetë. Pse? Sepse në momentin që shejtani mundohet me njërin me vezvese të tilla, do të thotë se shejtani përballë këtij njeriu është duke dhënë shpirt. Pra është arma e fundit që shejtani ka me përdor tek njeriu, vezveset. Kurse kur njeriu është i qetë, do të thotë se shejtani është shumë i qetë me këtë njeri. Kur njeriu ka vezvese, edhe shejtani ka vezvese me këtë njeri. Pra është shejtani, kanë thënë dietarët, në këtë situatë me njëri si drita, si poçi para se të digjet. Që jep një dritë fort, thotë që çfarë bën i vaki, pastaj shuhet. Edhe njeriu në këtë lloj situate përballet me shejtanin me armën e tij të fundit që ka shejtani, kjo është vezvesja. I dështon, sidomos kur njëri është në fillimet e fesë. Dhe në fillimet e besimit i vijnë dyshimet për Zotin, po si mund të jetë kur bjer nuk po kur ti falësh, si mund të jetë me like, pastaj i vijnë dyshimet për kaderin, po jo po që është e shkruar, po që është shkruar për xhenem, ti ka të falësh, aty ke përfunduar në fund fare. Muhabete të tilla me fjalë që shejtani lund top, lund ping-pong, volleyball me njeriu, lund tenis me njeriu, tallet me fjalë, ashtu si tallet fëmia me topin. E ke pati topin për të lësh fëmijës në dorë, a pushon në herë fëmia s'luajt, nuk pushon asnjë, s'lodhet kurrë. Kështu dhe shejtani që e ka futur njeriu në vezvese, kurrë nuk e lën që të qetësohet. Atë çfarë duhet më bë? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, amantu billah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, amantu billah. Edhe kaq. Fal 2 rekat namaz, shtoj istighfarin, edhe merre këtë si një moment i besimit fort tek ti dhe mos e vuaj këtë gjë shpirtërisht. Çfarë thotë Islami në krijimin e tokës, si komentohet argumenti i shkencës në lidhje me teorinë e Einsteinit se toka krijuar nga shpërthimi i Big Bang. Këtë nuk e ka thënë Einstein një burr. Mos na i përzi letrat, ne megjithatë s'kena qenë mirë në fizik, po ja kaq dobët me fjalë. Allahu xhalla xhelalu ka thënë këtë në Kur'an: "Alam tara an as-samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma wa ja'alna min al-ma'i kull shay'in hayy." A nuk e diti o Muhammed se qiejt dhe toka kanë qenë bashkë të ngjitura dhe ne fataknahuma, fatakna do të thotë, si më thon, e shpërthym. Kjo është e shpërthym, e coptum, i fjalë, e ndam.
"Wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy", dhe jeta dhe ekzistenca dhe baza, origjina e jetës në tokë është nga uji. Ky është ajeti kuranor i cili tregon origjinën. Shkenca ka shkuar deri diku që ka quajtur teoria e shpërthimit të madh, shpërthimit të parë etj etj. Ndoshta shkenca jo është afruar shumë asaj që ka dash Zoti xhel xhelalu t'ju shpjegoj njerëzve në atë kohë para 1400 vjetësh. Ndoshta shkenca do të kristalizohet edhe më shumë mendimi i tij ose i saj në raport me këtë që e thot ajeti kuranor, dhe kjo nuk është hera e parë që shkenca i afrohet shumë asaj që ka thënë Zoti në Kur'an në raport me universin, në raport me qiejt, në raport me tokën, në raport me malet, në raport me raportin ujë-tokë, raportin e atmosferës, e të tjera forcave fizike mbi të cilat funksionojnë ligjet e kësaj bote. Dhe ne për një gjë jemi të sigurt si musliman, se nëse diçka vërtetohet shkencërisht, ajo vetëm se na shton neve imanin dhe besimin, se ne jemi të sigurt se asgjë që është e vërtet shkencore bie ndesh me fen tonë dhe besimin tonë. Për këtë ne jemi të qetë për këtë pjesë. Mirë, po derisa të jetë e vërtet shkencore, derisa të jetë teori, kjo është çështje tjetër, ndërkohë që hipotezat mund të hidhen, përgjinjështrohen, dalin të reja, hipotezat mbeten hipoteza dhe kanë nevojë për argumente të pakontensueshme. Dhe në momentin që kthehen teori dhe kthehen në të vërteta shkencore, kjo gjë për ne pastaj është shumë e thjeshtë për të komentuar. Për këtë arsye ka pasur raste që dietarët më dhe ju kanë bërë pyetje të tilla, po mirë, nëse shkenca e vërteton këtë. Okej, kështu thuhet në Kur'an, kështu thuhet, po nëse shkenca, kështu është bërë një pyetje një dietari të madh, Sheikh Ibn Uthayminit, Allahu mëshiroft. Po mirë, nëse shkenca do të vërtetojë të kundërtën. Pa diç do thotë i thosh një dietar musliman, ai nuk duhet ta pranoj fare si pyetje. Pse? Se nuk ndodh kurrë që shkenca thotë diçka që bie ndesh me fen, nuk ndodh. Megjithatë ai ka qenë aq shumë larg pamës dhe ai shumë i thelluar në shkencët e Islamit saqë tha, nëse shkenca e vërteton të kundërtën e kësaj, ne do të themi, dy pika, ne do të themi, Zoti ju ka folur njerëzve me atë që ata shihnin me sytë e thjeshtë. Sepse bëhet fjalë që Zoti ju ka folur njerëzve para 1400 vitesh. Dhe ju ka folur me atë që ata shihnin dhe u ka sjell argumentin në sajt asaj që ata hetonin. Pa nuk mund të fliste Zoti njerëzve për mikrobet para 1400 vjetësh, as për virusin, as për atomin, apo për elektronet, apo për... thjesht ka thënë edhe më të vogël se sa kaq. Ka thënë një shenjë që ka edhe më të vogël se sa grimca më e vogël. Ka edhe diçka që është më e vogël. Vjen shkenca që ja vjen emrin elektron, ja vjen emrin proton, ja vjen emrin molekul, ja vjen emrin, nuk ka problem. Ai ka dhënë një shenjë. Pra kjo është, ai thanë, po mirë, nëse shkenca vërteton të kundërtën, përgjigje shumë e bukur. Çfarë tha? Atëherë, nëse sepse në parim nuk duhet të ketë përplasje mes argumentit fetar dhe argumentit shkencor, nuk duhet të ketë. E vërteta fetare dhe e vërteta shkencore nuk bien ndesh me njëra tjetrën. Kjo është rregull në Islam. Po mirë, tha, po nëse atëherë tha, ne do të themi dy pika. Zoti ju ka folur njerëzve në sajt asaj që ata kuptonin dhe shihnin me sytë e ballit. Kështu që kjo mbartet në sajt asaj që është kuptuar, po vetë Zoti ka lënë një hapësirë që është vërtetësia e krijimit të tij, vërtetësia e krijimit të tij. E ku është kjo hapësirë që quhet vërtetësia e krijimit të tij? Po, thot Zoti në Kur'an, se nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Do t'u japim argumenta të qarta njerëzve në univers, në horizont dhe në vetvetet e tyre, që ata të kuptojnë se ky Kur'an është një e vërtetë e ardhur nga Zoti i tyre. Pra shif një dietar si i trajton çështjet dhe nuk krijon kurrë përplasje. Dhe dikush tjetër i cili është shumë i vogël ndije, kapet me një ajet kuranor, dhe atë ajet kuranor është i gatshëm ta përballi me çdo të vërtetë shkencore. Pse? Se kapaciteti i tij për kuptimin e fesë është shumë i cekët, ndërkohë që dietarët kanë qenë shumë më të thellë në konceptimin e gjërave. Për këtë arsye kur e pyetën Sheikh Albanin, thjesht për ta ilustruar me një shembull, kur e pyetën Sheikh Albanin, Zoti mëshiroft, për çështjen e rrotullimit të tokës rreth diellit. Çfarë tha Sheikhu? Fjalë për fjalë. Kjo është një çështje shkencore e mbyllur tashmë. Pik.
Kjo është një çështje shkencore e mbyllur tashmë. Pikë. Pra mos hapni tema të tilla është pyetja. Pse duhet të hapen tema të tilla dhe diskutohen tema të tilla? Kjo është një çështje tashmë e mbyllur shkencerisht. Pra hapja e një teme të tillë thjesht ju sjell njerëzve dyshime për vërtetësinë e fesë. Jo po është përmend filan libra, ka përmend filan dietarë zotni. Këta dietarët e Islamit që flasin për çështje shkencore, për çështje fizike, për çështje trupash qiellor, këta janë dietarët e Islamit. Për këtë arsye kur i than shejhut, po Sheikh bin Bazi ka thënë kështu. Kush ishte përgjigjja? Sheikh bin Bazi është për ta pyetur për feth, ajo për gjeografi. Ibn Bazin ne ja morim fjalën e tij, mashallah, ku flet për fe është fusha e tij. Në filloi Ibn Bazi të flasë për trupat qiellor, të flasë për galaktikën dhe për universin, nuk është specializimi i tij. Mund t'ia qelloj, po edhe mund gaboj. Siç hapen tema të tilla, për shembull një ditë ishte fut dikush atë në Facebook, njerëz të çuditshëm tani. Domethënë dhe të vjen turp ti lësh këto komente në Facebook. Bëjnë një shakatu, ishte një glob që rrotullonte mas meje. Thashun mos e diskutonin më këtë temë, thashun se toka rrotullohet, argumenti shihni globin mas meje. Unë thash më shaka, po një të vërtetë thash, shaka me të vërtetën bona. E fute njëri aty. Ka thonë argumente. Alhamdulillah. Tani llogaritë ti dikush të vijë dhe të shohë këto argumente dhe të shohë diskutim në Islam. Në shekullin 21, viti 2016, funi i prillit, fillimi i majit, ai thoshte, jo që vetëm që s'rrotullohet, po kush thotë që është rrumullakët, jo vetëm që kush është e shesh, është e shesh. Është shesh do të çosh më me rrumullakët, kush e dha rrumullakët? Thashë ka ajet kuranor që është rrumullakët. A thot Zoti për ditën e gjykimit dhe kur ta shtrim tokën ta bëjmë të sheshët, domethënë se sot si është rrumullakët. A tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu mashtrini tokën dhe e pash të sheshtë, që domethënë po të ishte e sheshtë, s'kishte nevojë që t'ia shtrinte Zoti, pa e çojte në ajër edhe e shifte. Allahu mashtrini tokën. A thot Zoti në surën Shikaku dhe al-ardu muddat, dhe kur ta shtrim tokën ta bëjmë të sheshtë, domethënë se tani nuk është e sheshtë. E të tjera argumente, a kupton? Jo, të është pasi thotë i rrotullohet, tojë se në Kur'an thotë, tash jam mbështet ke sura Yasin. Unë me Kur'an po flas. Sura Yasin e thot Zoti këtë punë. Pa çfarë duhet të them domethënë? Dua të them që në këtë çështje është mirë që njeriu të flasi aty ku ka hapësirë, dhe në momentin që nuk ka hapësirë, atëherë ktheje në çështje gajbi situatën. Për shembull disa hadithe që në aparencë të jashtme dhe në pamje të jashtme t'japin një lloj përplasje. Në aparencë të jashtme, tani kije mendjen tek mënyra se si unë artikuloj. Në aparencë të jashtme duket sikur t'japin përplasje. Të gjitha transmetimet, të cilat në aparencë të jashtme duken sikur japin përplasje, ose komentohen ashtu si Sheikh Ibn Uthaymini, ose komentohen me atë që quhet ghaib. Me atë që quhet ghaib. Për shembull hadithi i njohur që argumenton këta të mos rrotullimit, është hadithi i kujt? Hadithi i sahabit që e pyeti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, a e di ti tha se ku shkon dielli? I tha, nuk e di. M'fal, Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alajhi wasallam e din më së miri, tha, dielli çdo natë para perëndimit shkon nën arsh. Bjerë në sejdë dhe pret që Zoti t'i japi leje të lindi përsëri. Nëse Zoti i jep leje, lind. Nëse Zoti nuk i jep leje, atë ditë kur Zoti nuk do t'i japi leje, do të lindi nga perëndimi aty ku e kalon. Hajde ma përkthe këtë hadith shkencerisht. Ka në një moment mbi sipërfaqen e tokës që mos ketë lindja se perëndim dielli? Ku shkoi hadithi i rënies në sejdë nën arsh dhe pritjes së lejes? Atë si duhet komentuar ky hadith? Ghaib, është çështje gajbi, nuk ka të bëjë me ligjet fizike, është çështje gajbi. Është çështje gajbi, nuk po flet pejgamberi sa për ligje fizike, po flet për gjëra që janë jashtë
asaj që është e arritshme nga syni i njeriut apo nga mendja e njeriut. Bëhet fjalë për një diell i cili komunikon me Zotin, i cili flet me Zotin etj. Gjëra që ne nuk kanë kapacitetin tonë për të arritur. Mohabeti i diellit që ne njohim dhe shohim është komplet çështje tjetër. Këtu bëhet fjalë për krijesa që i binden Zotit. Dhe për raporte të cilat flasin për një të ardhme e cila flet për ditën e gjykimit, si do të lindë dielli nga perëndimi etj. Lutë Zotin që na falë dhe na mëshirojë të gjitha pa përjashtim. Pyetja cila ishte? A e dam përgjigjen pyetjes? Kush është pyetja? Ishte për Bing Bangun. Big Benin. E rëndësishme, me qenë kujdesëm kur shkruani pyetjet. Nikahu, koncepti i nikahut, është një koncept që ne duhet ta sqarojmë çik. Koncepti i nikahut nuk është patjetër koncepti i nikahut ai koncepti që duhet marrë ke hoxha i pyet këto, jeni dakord ku dëgjon etj, pastaj nikah çfarë do të thotë? Nikah do të thotë kurorzim. E kur quhet kurorzimi, kur ka vlerë dhe kur hyn fuqi, atëherë kur ata që martohen janë dakord, pra djali dhe vajza, atëherë kur kujdestari për femrën që është babai, nëse nuk është babai, dikush tjetër që ka zënë rolin e babait, që mund të jetë gjyshi, xhaxhai apo dikush tjetër nga gjaku i babës, është okay, pra është dakord për këtë martesë. Atëherë kur këtë dakordsi të tre këtyre që u përmendën e dëshmojnë dy njerëz që nuk janë familjar të vajzës as të djalit, pra dy të huaj nga gjaku. Dhe në momentin që plotësohet kjo quhet nikah. Pra i tha babai djalit që unë jam dakord për hajër të qoftë, Zotit dhon të hajër e marsi etj. U trashëgofsh, edhe djali prezent, edhe vajza prezente, edhe të dy janë dakord. Edhe këtë muhabet e dëshmuan dy njerëz që janë jashtë gjakut të familjes. Atëherë kjo quhet e martuar, ka marrur funa këtu. Pra është bërë, edhe po s'je hoxha, edhe po nuk u mor letra, s'ka lidhje, këtu e marrur gjithçka. Nëse palët e shohin dashurishme që kjo të bëhet në një mënyrë më ceremoniale, të bëhet në xhami, jepet një këshill, jepet një porosi që mahet mend gjithë jetën, ajo porosi që jepet ku dëgjon etj. Edhe më shumë e zyrtarizuar etj. Okej, shumë mirë, nuk ka asnjë lloj problemi edhe kjo, po nuk është kusht patjetër, sepse mund të ketë situata të tilla, për shembull që prindi i vajzës nuk e kap dot këtë situatën e ardhjes në xhami, pse duhet shkojnë në xhami, thotë në xhami rob falen, pse duhet martohemi në xhamis. Ky është mentaliteti, kupton? Atëherë nuk kemi pse ne ta vështirësojmë situatën, ta çojmë deri në konflikt, se patjetër duhet ke xhamia. Ja, nuk është të thonë marrë ke xhamia. Mund bëhet edhe ke shtëpia. Hiç edhe pa u bë ke shtëpia, bie në dakord, njerëzit janë dakord, u pin kafet, u ndrun nishonet ose jepen ato dhuratat brenda familjes e ku dëgjon etj. Njerëzit bëhen qeve, del nomi që u feju filoni, u martu filoni, ka që është meseleja. Po mira, e një feja fejesën si koncept, e një feja, po jo kështu në konceptin tonë, sepse tek ne fejesa në fe është sikur më qenë martesë. Sepse tek ne fejesa bëhen lidhe njerëzit, ku dëgjon darkë, vin njerëz e morin vesh mileti, ku dëgjon etj. Kjo është nikah, fetarisht. Po koncepti i fejesës funksionon po, fejesë në fe quhet dakordësia e parë. Pra në momentin që babai thotë, po jam dakord, jemi dakord që të krijojmë pra
krushqi dhe jemi dakord që vajza jonë martohet me filanin, fjala e dhën quhet fejes, me fe. Fjala e dhën quhet fejes. Nëse del mbi fjalën e dhën në konkretizim dhe ky konkretizim bëhet me njerëz të huaj e ku dëgjon e tjerë, atëherë nuk quhet më fejes, po quhet nikah. Normalisht që kjo duhet shoqërohet me celebrim. Pra nuk duhet rrinë njerëzit vetëm këtu, po duhet që këtë gjë që u ra dakord, u dakordsu etj të celebrohet, pra të shkohet në bashki apo në komunë dhe të bëhet celebrimi. Dhe mos i ngjoni njerëz të çmendur që thonë mos shkoni me po celebrim, sepse celebrimi është ligji i tagutit. Këta që thonë celebrimi është ligji i tagutit, këta kanë probleme të mëdha mendore, kanë shumë probleme me veten e tyre në radhë parë, pastaj me shoqërinë e cila i rrethon. Kështu që ne jemi të rregullt, ne bëjmë martesa të rregullta, ne i celebrojmë martesat tona, regjistrohemi si të martuar, fëmijët janë fëmijë legjitim, ligjor, fëmia del me babë dhe me nënë kur lind tek ne, e jo që si ekziston emri askund pastaj, Zot na ruaj. Në lidhje me ngritje nga rukuja dhe duart. Ngritja nga rukuja dhe duart, kjo është një çështje që është diskutuar mes xhumhurit, pra shumicës së dietarëve, mëdhëbeve dhe mëdhëbit Hanbeli në ikra. Pjesa tjetër, të trija kanë një mendim, ndërsa Hanbelit kanë një mendim. Mendimi më i saktë është që mbas ngritjes nga rukuja duart lëshohen. Ky është mendimi më i drejtë dhe ky është mendimi më i saktë. Edhe ai mendimi tjetër është mendim i konsideruar, pra merret konsiderat si mendim, por se unë mendoj se më saktë është që kur njeriu çohet nga rukuja, i lëshon duart e tij, duke u mbështet në hadithin i cili thotë, dhe kur çohej nga rukuja, kthehej çdo gjymtyr në vendin e vet. Dikush e ka kuptuar në vendin e vet, domethënë siç ishte para se me ra në ruku, dhe dikush e ka komentuar në vendin e vet, domethënë siç rrin njeriu zakonisht. Gjymtyrët në vend është që njeriu t'i majë duart drejt dhe t'i majë duart lidhura në gjendje normale. Sepse kanë thënë, po t'ishte qëllimi siç i kishte para rukus, ai do ta cilësonte, do thoshte dhe u çua nga rukuja me durët si para rukus, pra e cilësonte. Në momentin që tha kthehej çdo gjymtyrë në vendin e vet, në logjik gjymtyrët në vendin e vet janë që njeriu të jetë me durë të shtrira. Janë mbështetur pastaj edhe në një hadith tjetër i cili thotë i kishte duart ose i kishte krahët e rëna, diçka e tillë e rëndësishme, kanë pas 2-3 argumenta që kanë thënë se ka për qëllim që duart shtrihen dhe Allahu e din më së miri. Në fillim kur fillon el-Fatiha, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, thuhet edhe pastaj surja mbrapa si fillon. Pra, kur lidhesh në namaz, mbas tekbirit kënon duan e hyrjes në namaz, ose lutjen e hapjes së namazit. Pastaj thua A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mbas e mbaron el-Fatiha, a duhet thosh më për surën A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah? Jo. Nuk thua A'udhu billahi minash shaitanir rajim, iku. Po bismillahir rahmanir rahim për surën që thu mbrapa, mund të thuash, mund ta thuash, po më e mirë është që të fillosh direkt me surën. Më e mirë është që të fillosh direkt me surën. Nëse njëri për një periudhë kohë ka pas probleme me namazin e tij dhe dëshiron të pendohet, a është kusht që këtë pendim ta shoqërojë edhe me namaz natë, apo fillon me një namaz edhe pastaj nuk i ndahet? Më e rëndësishme, nganjëherë njeriu kur e pendon, e kupton gabimin që ka bërë, me iniciativa ndoshta të rënda për ta shlyer atë gabimin që ka bërë
Dhe kjo mund ta çojë njeriu në thyerje. Kjo mund ta çojë njeriu në thyerje. Që do të thotë, ai thotë u bë gjithë kjo kohë që s'kam qenë rregull me namazin e tij. Tani çfarë do të bëj thotë? Për natë do të fal namaz natë nga 20 rekat, pastaj do të fal vitrin në mënyrë që të kompensojë etj. Çfarë bën? Dhe ai mendon se kjo është rruga e duhur për të penduar për këto probleme që ka pas me namazin. E fillon ditën e parë, 3, 4, 5, javë, 2 javë, kryet 3 javët se përballon më. Çfarë i thotë shejtani? A kupton që ti si je për këtë punë? Edhe i pendim që deshe ta bosh tamam në jetën tate nuk e bone. Edhe e lidh gjithmonë me atë mendimin e parë kur ai është penduar dhe ka thonë o Zot, unë jam penduar sinqerisht për këtë që ka kaluar. Not për not do të fal nga 20 rekate, vetëm fal për këtë që ka kaluar, e ku dëgjon e tjetër. Edhe gjithmonë i kujton atë fjalën që ai ka thonë. Kështu që ajo që unë këshilloj në tilla raste është nëse ti je rregullt me sunetet e ditës. Kjo është shenjë që ti je penduar sinqerisht për namazet që ke pas problem. A mos u super ngarko kaq shumë. Fali 2 rekat sunet para sabahut gjithmonë. Fali 4 para dreke, fali 2 mas dreke, fali 2 mas akshamit, fali 2 mas jacije dhe fali vitrin rregullisht. Dhe qëndroj besnik kësaj gjë, kjo tregon se ti je penduar sinqerisht. Po edhe nëse ke ndonjëherë luhatje me sunetet, prapë kjo nuk do të thotë gjë, ti je i penduar inshallah taala. Mjafton që ti ke dhimbje dhe keqardhje për atë kohë që ka kaluar me pakujdesi ndaj namazit tat, dhimbja jote dhe keqardhja jote dhe më thënë synimi që do të qëndrosh besnik namazit dhe nuk do të bësh më lojra me namazin dhe do të jesh korrekt me namazin. Pra kjo lloj ndjesie, ky lloj besatimi mes teje dhe Zotit dhe kjo lloj keqardhje është inshallah taala shenjë dhe tregues i pendimit sinqert. Tani mund të ndodhi që prap masi e ka bërë gjithë këtë punë, të ketë në luha, mund të ndodhi. Po kjo nuk do të thotë se pendimi i parë nuk është pranuar. Prap njeriu ka nevojë për pendim të ri, ka nevojë për pendim të ri. Nuk ka dyshim që nëse njeriu ka luhatje me farzin, është problem i madh. Po kjo nuk do të thotë se Zoti nuk fal. Kjo nuk do të thotë se Zoti nuk fal. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna likulli amalin sharra wa fatra. Çdo punë ka entuziazmin dhe ftohjen e vet. E nëse ndonjëri për jush është në fazën e ftohjes, të paktën mos të bjerë nga farzët dhe mos përfundojë në haram. Pra, është normale që njeriu, pejgamberi sa po ta thotë këtë fjalë, është normale që njeriu mos të jetë në një shpejtësi gjithmonë, është normale. Po të paktën kur të bish, mos bish nën atë vijën, mos bish poshtë, deri aty të bish. Okej. Probleme me namazin e natës, probleme me vitrin, probleme me sunetet, probleme me leximin e Kuranit, probleme me dhikrin, e kujtën deri këtu. Në momentin që ftohja shkon nën 0, atë do të thotë se ka probleme. Do të thotë se me të vërtet ka probleme serioze. Dhe Allahu din më së miri. Çfarë përgjigje të japim atyre që ju mësojnë në shkollë se njeriu e ka përardhje nga majmuni? E që fillon qysh nga bima e parë, si shpjegon racat e ndryshme njerëzore, kur gjithë kanë dalë nga njëri Ademi alayhis salatu wassalam. Dhe çfarë ngjyre ka pas Ademi alayhis salatu wassalam? Çfarë do thebi atyre njerëzve që thonë se njeriu ka përardhje nga majmuni? Këtyre njerëzve nuk mund të përgjigjesh vetëm se me shkencë. Sepse ai po të flet në emër të shkencës. Ti duhet që në emër të shkencës ta kthesh përgjigjen. Në emër të shkencës, me argumenta shkencore, ti e ke për detyrë si musliman të përgjigjesh. Dhe ka shumë argumenta shkencore që evolucioni dhe teoria e evolucionit sipas transmetimit të dhënë nga Darwini është një mashtrim i madh. Dhe ti këtë vërtetoje me akademik, shkencëtar, të mëdhenj botror, cilët e kanë hedhur poshtë si hipotezë. Ajo nuk ka qenë kur teori, pavarësisht se është shitur si teori. Ajo ka qenë gjithmonë një hipotezë, e cila ka disa probleme brenda saj,
ka problemin e pandryshueshmërisë, ka problemin e mungesës së ndërlidhjes mes klasave, ka problemin e fosileve, dhe ka problemi më i madh dhe bomba atomike ndaj teorisë së evolucionit darwiniste ka qenë kush? Zbulimi i ADN-s. Ajo teorinë e ka hedhur me shpinë në tokë. Që ti ke fakte dhe argumente sa duash që të vërtetosh të vërtetën tënde. Pastaj ti mund të thuash çfarë ka thënë Zoti, çfarë ka thënë pejgamberi sa në lidhje me këtë gjë, po ti ke shumë të vërteta sepse ti nuk po përballesh me njëri i cili thotë çfarë thot Zoti për këtë punë. Ai po thotë është vërtetuar shkencërisht në gjithë botën mësohet kjo etj. Dhe unë para ca ditësh kam trajtuar këtë çështje në një debat që kam pasur në Facebook. Nuk e di se për çfarë. Ishte tema ateistët në avion. Kur thash që ateizmi vdes kur avioni lëkundet, ishin futur shumë prej këtyre cilët debatonin. Dhe shumë prej tyre janë tërheq nga debati, sepse debati ishte shumë logjik. Ata përdorin një logjik shumë të fortë, thonë si çfarë argumentet. Erdhi një moment që personi ikën nga debati ç'duket. Për shembull, njëri prej tyre thoshte, kësaj thoshte thotë të besosh se Facebooku është bërë vetvetiu ndërkohë që e ka një bërës. Dhe unë i thash pak më poshtë. Thash, nëse ne nuk besojmë se Facebooku është bërë vetvetiu, po patjetër e ka një bërës. Zuckerbergu. Si mund njeriu të besojë që kjo botë dhe ky univers është i bërë vetvetiu, apo e ka bërë naiviteti, apo e ka bërë materia e cila nuk logjikon? Kështu që ktheu aty tek ajo videoja se aty ka ca komente dhe përgjigje interesante që ti kesh. E rëndësishme, kështu. Si shpjegohen thot racat e ndryshme njerëzore? Kjo shpjegohet me krijimin e Ademit alayhis salam. Allahu xhalla xhelaluhu e ka krijuar Ademin nga të gjithë baltat. Kështu që nga ato balta që është krijuar Ademi kanë dalë bijtë e tij. Në rregull? Tani si kanë ndodhur dhe qysh atëherë pastaj futemi në ato që quhet çështje ghaibi. Sepse në fund fare Ademi është krijuar prej balte, apo jo? Edhe është bërë pastaj njeri, si është bërë? Me mrekulli. Ka mundsi një gjë e tillë? Për Zotin nuk ka të pamundur, sepse Zoti është absolut. Ai nuk quhet Zot vetëm se është absolut. Që do të thotë dëshira dhe vullneti i tij dhe fuqia e tij dhe urtësitë e tij dhe çdo gjë që ai zotëron dhe posedon janë të pakufishme, nuk i njohin kufin. Pra nëse për njeriu është çudi e madhe dhe budallallik i madh që thuhet nga balta u bë mish dhe kock, se nuk e kap trunin njeriu, okay. Kur bëhet fjalë për Zotin nuk ka më. Jo baltën, po Zoti gurin, hekurin, çdo gjë mund të bëjë me të çfarë dojë dhe e kthen çfarë dojë, sepse është Zot, është absolut. Për këtë arsye debati me këta njerëz është shumë i vështirë. Nëse diskutohet, sepse ti tani e ke filluar debatin me një person që ke përballë në shkallën e 47. Ti po flet për Ademin, a ka ardhur prej balte apo ka ardhur prej majmunit? Faktikisht në procedurën e logjikës, kjo është shkalla e 47 e debatit. Sepse ky njeri që ka këtë logjik nuk e kap dot nga balta njëri, nuk e kap, pse sa ai nuk ka besimin në Zot, ai nuk e ka konceptin e Zotit. Atëherë lëre debatin për momentin dhe thuj, "Ore, ti beson se ka Zot apo jo?" Nëse thotë jo, materia, atëherë tu filloi muhabetin, mos fol fare për Ademin. Të priti se jemi herët më fol për këtë temë. Mund të përdorësh ato argumente shkencore si përgjigje të shpejta, po prap nuk ka ngopje aty. Çoje debatin në shkallë të parë, që do të thotë, "Ore, ti beson se ka Zot apo jo?" Dhe në momentin që e pranon Zotin, atëherë debati bëhet shumë më i thjeshtë, i ngjit shkallën shumë shpejt deri tek Ademi alayhis salam. Nëse ai nuk e pranon atëherë këtu është muhabeti. Derisa të vërtetohet, pastaj shkon tek Ademi, shkon tek Havaja, tek njerëzit mbar. Si mund të shpjegojmë dikujt që s'ka shumë njohuri rreth fesë, qiejt, kursin, arshin, engjëjt që e mbajnë e pastaj Zoti që është mbi të gjitha këto?
Sepse unë nganjëherë ngatrohem thot me këto muhabete. Mos e shpjego fare këto muhabete, pse e fut atë që është fillestar në këto tema. Ti foli për gjëra që janë të kapshme, dashurinë për Zotin, për xhenetin, për xhehenemin. Thuaj këto gjëra unë po t'i them kështu, po janë çështje gajbi dhe nuk mund të jesh besimtar pa besuar në gajb. Kështu që mund të them ty tani ca gjëra të cilat ti ndoshta edhe po janë gajb, unë thjesht po të shpjegoj me atë mendjen time, po këto janë çështje gajbi, nuk kanë koment, si më thon, material, nuk kanë koment të dukshëm dhe të prekshëm. Se po të kishin koment të dukshëm dhe të prekshëm dhe të kishin koment material, atëherë nuk do të ishte më ghaib. Si të shpjegosh dikujt që ka me lajke, më vëlla, ma thuaj pak si mund të shpjegosh dikujt që ka me lajke. Vetëm se më thon, ka thon Zoti i Madh dhe pik. Çfarë do të thosh ti që ka me lajke? Si do i thosh? Kështu që debati për me lajket është në shkallën e sa e 13. Mbyllja muhabetet me Zotin. Se e mbyll muhabetin me Zotin dhe është shumë e thjeshtë pastaj. Se pasi ta mbyllësh muhabetin me Zotin është raporti mes njeriu dhe Zotit. Është profecia, janë shpalljet, janë librat, janë pejgamberët, janë profetët, pastaj dilet tek pastaj foli për çfarë dush, ai ka të qartë pastaj skemën se si funksionon. Kështu që mos i lodhi njerëzit për tema që nuk janë akoma të përgatitur për ti perceptuar. Ti thua ti tani arshin e mbajnë 8 me lajke. Kupton ti çfarë muhabeti duhet i bëj apo jo? Është e rëndë. Që njerëzve jepu afen dal nga dal me pjekuri, avash avash. Derisa të shkosh aty ku duhet. Zoti i Madh ja dha fen sahabëve për sa vite. Bazat e fesë për 13 vjet. Ne nuk kemi aq sabërli që me adhon dikujt fejnë e Zotit bazat për 13 vjet. Ne, po na erdhi personi 13 ditë në xhami, ja kena dhënë fejnë edhe Buhariun, edhe Muslimin, edhe Nesaiun, edhe me dhëhebet, edhe mesin mbi çarapet se çka kanë thonë edhe si thuhet. Gjitha për 13 ditë. Ndërsa Zoti i Madh sahabeve që ishin burra, e që kishin për mësues, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, fejnë bazat e fesë u dha për 13 vjet. Tani unë nuk e di, njerëzit në këtë kohë janë më të aftë se sa sahabët apo janë më të dobët. Më të dobët për dy arsye, konstrukti, dobësimi etj, po edhe mësuesi i sotëm. Pra nëse Zoti i Madh këta njerëz që kishin mësuesin perfekt, dhe ishin njerëz shumë korrekt dhe shumë njerëz adapt, u dha fen me pikatore për 13 vjet bazat e fesë. Më thuni mu një sot që i ka mësuar dikujt fen për 13 vjet, një person. Thuaj filoni e ka marrë një njeri dhe ja ka mësuar fen për 13 vjet. S'ndodh kurrë. Për 13 vjet, mundësisht për 13 orë. Po kjo e ndamen 4 javë për shembull. Ama në fund fare po ti mbledhësh për 13 orë ja ka thonë gjithë fen. Më i miri për 13 ditë. Më i dituri për 13 javë. Kështu funksionon gjëra. Dhe ne harrojmë atë udhëtimin ton deri tek besimi. Shqetësimet që kemi pas, dyshimet që kemi pas, dikush që na ka qëndruar gjithmonë pranë, etj. Ato motra muslimane të cilat kanë qenë për shembull në Ramazanin e kaluar 7 zënë dhe nuk kanë agjëruar. Mirë, po tani janë gjithdhënëse dhe nuk mund të agjërojnë. Po si bëhet për ditët e Ramazanit etj. Nuk ka asnjë lloj problemi, pse është një lloj mendimi që unë e kam parë gjithmonë, që shumë prej motrave, po edhe për vëllezërve besojnë se Ramazani duhet kompensuar pa ardhur Ramazani tjetër. Nuk ka ndonjë argument nga feja që e thot këtë fjalë. Është ndryshe kur njeriu ka mundësitë, po, nuk duhet ta zënë Ramazanin pa u shlyer. Ama nëse njeriu nuk i ka mundësitë për efekt smundje ose për ndonjë arsye tim fetar, atëherë mund të kalojnë 2 Ramazan, 3 Ramazan, edhe sa gjon. Po kur ta bëj, kur ti jepet mundësia më mbrapa. Po pse? Ka thënë Zoti në Kur'an, la yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Allahu s'e ngarkon njeriu te mundësive të tij. Për shembull, një motër muslimane ishte 7 zën në Ramazan. Pastaj lindi. Pastaj gjithdhënie.
Pastaj erdhi Ramazani tjetër, prapë zuri gjithëdhënie. Dhe kur mbaroi gjithëdhënien, në fillim të Ramazanit, javën e parë, zbuloi se kishte mbetur prapë 7 zën. Për shembull. Dhe ajo ka shumë probleme që nuk mund ta gjuroj edhe pse fëmia apo foshnja është në javën e parë ka probleme se po nuk hëngri dhe po nuk piu, për shembull dështon, për shembull. Atëherë prap para Ramazan, prap lindi, prap gjithëdhënie dhe Ramazanin e tretë kur kjo bëhej gati e shkreta që ta gjiroj herë më në fund fare mas 6 vitesh, ditën e 4 të Ramazanit zbulon se është të zënë 4 javëshe. Dhe fillon prap kalvari dhe ky muhabet i zgjat 30 vjet. Sepse i ka dhënë Zoti 14 fëmijë. Dhe ja që në moshën 45 vjeçare pushoi, trehatohet dhe filloi të kombesoj ditët. Tani kjo është shumë ekstreme që po e them unë, kupton? Po them me fjalë. Allahu çfarë thotë në Kur'an? La yukellifullahu nafsan illa wusaha. Zoti nuk e ngarkon njeriu te mundësive të tij. Në këtë rast s'ka mundësi. Jo dha mundësia për shkak të heqit sa ditë ndihmër, le të heqit sa ditë ndihmër. I ditë, mas 4 ditësh i ditë tjetër, mas 5 ditësh i ditë tjetër, një ditë në javë, s'ka as problem. Heq sa ditë, po i mbetën edhe 20 tjera, nuk ka problem. Për edhe Ramazanit tjetër, tani ne në Zotin na ka ngarkuar për atë që ne kemi mundësi të bëjmë dhe Zoti nuk na kërkon llogari për atë që nuk kemi mundësi të bëjmë dhe Allahu e din më së miri. A është e vërtetë që po të lexojmë surën El Jin, zbresin xhinët në atë vend ku lexohet sura El Jin? Jo, kjo nuk është e vërtetë. S'ka lidhje fare. Nuk ka lidhje fare, hiç. S'ka lidhje fare. Cili është problemi tek Allahu, Zoti i gjithësisë, për virtytin e urtësisë, ndonë se në këtë botë ky virtyt merret për dobësi edhe shpesh bëhet jo favorizues për jetën e besimtarit në këtë botë. Allahu xhalla xhelalu ka thënë në Kur'an: "Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathira." Kujt jep Zoti urtësinë, i ka dhënë mirësinë më të madhe që mund të ekzistojë në këtë botë. Pra, urtësia çfarë është? Është pjekuria që ka njeriu në trajtimin dhe zhvillimin e jetës së tij. Që do të thotë maturi, që do të thotë korrektësi, që do të thotë me qenë perfekt në atë që thotë, në atë që vepron, për kohën, për vendin, për mënyrën, për sasinë, për cilësinë. Qofse gjitha këta janë korrekte, kjo tregon çfarë urtësi, pjekuri. Në momentin që njëra prej këtyre prishet, do të thotë se mungon ajo që quhet pjekuri dhe urtësi. Si e fiton njeriu këtë gjë? E fiton njeriu këtë me lexim, me studim, me mësim. E fiton njeriu këtë me adhurim dhe përkushtim ndaj Zotit dhe devotshmëri. E përfiton njeriu këtë me një logjik dhe arsye të fortë. Për që të jetë njeriu i urtë, nuk mjafton që njeriu të jetë shumë namazli natë, nuk mjafton kaq. As nuk mjafton që njeriu të ketë mësuar 2450 hadithe për mëngjes. As kjo nuk mjafton. Po duhet të ketë edhe çfarë dhe logjik shumë të fortë. Arsyen duhet ta ketë të fortë. Për këtë arsye pejgamberi sa them ka bërë dallim mes asaj që është mësimi i fesë dhe kuptimi i fesë, memorizimi i fesë dhe zbërthimi i fesë. Ka mësim, ka memorizim, ka mësim, ka kuptim dhe ka zbërthim të fesë. Grada më e lartë e njohurive shkencore në Islam është zbërthimi i fesë, që do të thotë argumentat e fesë, ligjet e fesë ti dish si ti sjellësh në realitetet të ndryshme, si ti bësh, domethënë të gjalla në realitetet e ndryshme. Dhe kjo nuk është e lehtë për të arritur. Dhe kjo ka nevojë për një gjë tjetër, pra tham, kush i përsërit 3 gjërat që përmenda: dituria, përkushtimi ndaj Zotit, kush ishte e treta? Logjika dhe mendja, pra arsyeja të jetë e fortë. 4 është eksperienca dhe përvoja. Dhe kjo ka 2 ndarje, personalia dhe
e të tjerëve. Nëse njeriu ka këto katër gjëra, në përgjithësi, veprimet e tij, fjalët e tij dhe sjelljet e tij janë të gjitha urtësi, që do të thotë janë të qelluara, janë të pjekura. Mund ndodh, siç thotë personi që ka bërë pyetjen, që kjo ndoshta personit nuk i jep favor, nuk e favorizon për momentin. Mirë, po më vonë do të kuptohet që fjala e tij pas ka qenë me vend, gjykimi i tij pas ka qenë me vend. Pastaj neve nuk na intereson se çfarë do të thonë dhe a do të pritet mirë apo nuk do të pritet mirë. Ne duhet të themi atë që është për të thënë. Pastaj kapet, skapet, u favorizove për shkak të asaj që dhe, apo nuk favorizove, edhe në momentin që ti nuk favorizohesh për shkak të asaj që ti e qua në urtësi, do të thotë se ke kap akoma thelbin e urtësisë. Sepse në përgjithësi, njerëzit që janë shumë të urtë, edhe urtësia e tyre i favorizon. Vjen një moment që njerëzit thonë, prit të pyesin filanin, kjo do të thotë se urtësia po të favorizon. E nëse ti i nderuar apo e nderuar me fjalën urtësi, ke kuptuar mos me bëj zhurmë, me qenë i qetë. Ky është një detaj prej detajeve të urtësisë, por nuk është urtësia. Urtësia nuk kupton pjekuri, maturi dhe ti bësh gjërat ashtu siç duhet, kur duhet, në vendin e duhur, në kohën e duhur, në mënyrën dhe në sasinë dhe në cilësinë e duhur. O, sa shumë qega. Po pra, për këtë arsye tha Zoti, kujt i jepet i është dhënë mirësi e madhe, që do të thotë jo të gjithë njerëzit gëzojnë këtë gjë dhe nuk është dija apo devotshmëria kriter i mjaftueshëm që njeriu të jetë edhe i urtë, pra të jetë i pjekur në qëndrimet, në vendimet e tij. Dhe Allahu e din më së miri. Kur falet namazi i xhenazës, mbas tekbirit të parë, çfarë bëhet? Sipas mëdhëbit Hanefi knohet subhanekeja. Po i shtohet dhe fjala u xhalla thanauke, pra subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarak ismuka wa xhalla thanauke wa la ilaha ghayruka. Ndërsa shumica e dietarëve dhe mëdhëbeve thonë që duhet të kënuar patjetër el-Fatihaja. Dhe ky është mendimi më i saktë. Ky është mendimi më i saktë sepse transmetimi është i qartë dhe i saktë. Thotë këndonte tekbirin e parë dhe lexonte el-Fatihan. Këndonte tekbirin e dytë dhe këndonte salavatet. Këndonte tekbirin e tretë dhe lutej për të vdekurin. Këndonte tekbirin e katërt dhe e mbyllte me lutje për vete dhe për të vdekurin. Kjo është transmetimi fiks i qartë, i cili nuk lën hapësira për të pas. Po ja, nëse dikush e bën namazin e xhenazës sipas mëdhëbit Hanefi dhe nuk e kënon el-Fatihan, a është namazi i tij i saktë? Po, është i saktë, sepse është një mëdhëb i cili e ka namazin e xhenazës në këtë mënyrë. Pra ne nuk duhet të diskutojmë çështjet që janë çështje. Ne themi kush është më saktë si mendim, po, deri këtu je okay, shumë mirë. Unë them se më saktë është mendimi i shumicës dhe argumenti ndihmon. Po nuk mund thuash kurrë që kush e fal me subhaneke del pa namaz. Sepse këtë nuk mund ta thotë vetëm një njeri i cili nuk është i urtë, i pjekur dhe i ditur fetarisht.